Nga e vura dhe për parë, tani edhe erdha te kuzhina e Genti Malavecit, nuk vi për herë të parë. Ky është Hotel Flower. Ky është vendi im I preferuar. Për fat mirë, nuk kam nevojë të gënjej për vendet e preferuara. Unë ju tregoj realisht ato që më pëlqejnë. Edhe ky është hoteli që mua më pëlqen më shumë në Shqipëri. Tu kam kaluar të gjitha ditëlindjet e mia, pajisësime, të gjitha krishtlindjet e mia. Madje edhe në vitin e tmerrshëm të tërmetit, unë erdha në Hotel Flower. Nuk e haroj nëntorin e 2019-s, kur erdha në Durrës, dhe këtu ishte një tmerr. Isha bashkë me vajzën dhe me tim shoq. Kaluam në fillim pam Flower, si është Flower, tha vajza ime që e ka vend të shenjtë. Hotel Flowerin, hotelin e luleve, në Golem. Kjo godin që ti e shikon tani sikur asgjë s'ka ndodhur, ishte prekur e gjitha. Për 2 muaj ata dolën, që për 2 muaj, për 1 muaj e gjysëm, ja dolën ta bëjnë sikur s'ka ndodhur asnjë gjë. Ja dolën. Dhe krishtlindjet e atij viti të tmerrshëm, me panikun e tokës që dritej, shumë njerëz I kaluan këtu, nga Tirana, nga Kosova, gjithë ata që janë njerëz që e duan kështu siç unë dhe vinë për herë, nuk e braktisin kur. Pastaj erdhi pandemia. Përsëri një tjetër goditje. Çdo vend, çdo njeri ka marrë goditje, edhe Flower. Flower humbi pronarin, humbi ideatorin, humbi njeriu që e krijoi. Humbi atë burrin që mua ende nuk po besohet, që vi këtu dhe ai nuk është, nuk po buzëqesh duke thënë mirë se erdhe Rudina. Iku, e mori Covidi, siç mori shumë nga të dashurit tan. Vi tani edhe I gjej në punë djemtë e tij, të 2 djemtë e tij, edhe zonjën e tij. I gjej duke vazhduar punën atje ku ai e la. Duke ribër nga e para, jo më një hotel, Hotel Flower, për një kompleks të tërë. Nuk më besohet që ata po punojnë në një vend dhe thonë qershor do jetë gati, ke për ta parë, do vish këtu në qershor, ke për ta parë. Prandaj jam unë në Flower sot, sepse vërtet nuk është thjesht simboli I një lule që po çel se erdhi marsi. Jo, është simboli I një rindërtimi, I një rilindje, I një ndryshimi, I një mënyre për ta marrë veten tënde në dorë edhe të bërë copash dhe t'i thuash vazhdo përpara. Vazhdo sepse ka përsëri pranver, ka përsëri ver, ka turizëm, ka jetë, jeta vazhdon. Prandaj jam sot në Flower për t'treguar që jeta vazhdon. Qa po bëhet këtu më olti? Ue, që bëhet këtu? Bravo, megjithëse të dy e kemi kaluar tani. Tashmë pa. Ua, qa po bëhet, e pa besueshme. Të tregova tani në hyrje. Ky është vendi im, dhe ti e di që s'më lë të gënjej, ky është vendi im I preferuar. I të gjitha ditëlindjeve, të gjitha krishtlindjeve. Nuk e ndroj me asnjë në botë. Ne quhemi Flower prandaj. Tamam, është Flower. Dhe në mars nuk mund të vesh askund tjetër përveç se në Flower. Dhe kjo që unë nuk dija, dhe në erdha pa e ditur, që nuk ka më një Flower, tani ka një kompleks Flower, qa është kjo gjë? Flower Garden. Flower Garden, aha, tani është kopshti. Tani është vetëm një lule ma. Tani po bëhet kopshti. Nëse aty kishim lule, këtu do bëhet kopshti me lule. Kur nisi kjo? U bë tashmë rreth 2 muaj që kemi filluar me punimet. Vetëm 2 muaj që? Për restaurimi pa. Rreth 2 muaj dhe shpresojmë që në qershor të jemi gati. Do jemi në qershor gati. Do jesh gati mbaron kjo gjë në qershor? Patjetër, të gjitha. Mua nuk besohet, ë? Vjen qershori dhe unë të konfirmoj pra. Çfarë do bësh? Ti do bë?
Kjo ka një rinovim Ke plane total, si do i bësh? Më tregoni patjetër. Po të tregoj me telefon, me që Me arkitekt shqiptar po? Si po e bën? po, është Se lulet po të vinë nga Lushja, më tani. po lulet po vinë nga Lushja. Kjo është linja e bizneseve shqiptare që ndihmojnë edhe punojnë me njëra tjetrën. Patjetër. Se po nuk je bashkë, nuk ekziston. Prandaj më pëlqen mua, më Atëherë, pëlqen shumë. Kjo është pamja përfundimtare, e cila është E kësaj? e kësaj këtu. Janë lulet përshtuar, Wow. Po është ndryshe nga Flower. është Flower by Garden. I lidhin vetëm lulet, le të themi, e lidhin lulet me njëra tjetrën. Kështu që kjo është e Kjo gjitha. do ishte një ambient të gjithin tani Po, që është kjo është e Flower. gjitha bashkojnë bashkë. Qa më rekullie. O, sa bukur. Do ruajmë karakteristikat që ka pasi hoteli vjetër, duke i Do renovuar, me le të themi. ruani atë sensin e fetëm që unë se gjas që kundi tjetër, të rehatisë, të mirëqënjes, të qenit rehat, edhe pastër, si që ka Flower. Po e umbe atë, mos e bëj. Po patjetër, sepse qëllimi i kësaj nuk është se i adresohet sasisë, më shumë i adresohet cilësisë. Le themi, është një hotel që ka rreth 40 dhoma dhe ka ambient rreth 9.000 metra katror. Kështu që ka më shumë ambiente të përbashkëta, ambiente rekreative, rekreacion, lulishte, se sa ka numër dhomash. Që do thotë më shumë i adresohet edhe klientelës individuale, pak cilësore, ku kërkon pak cilësinë se sa sasin. Po the që do vaksinoheni tani dhe ju jeni gati për prenotime. Ne shpresojmë që të vaksinohemi, të filloj vaksinimi javës tjetër, të paktën kështu është diskutuar dhe është premtuar. Në javën e parë të prillit mendoni që ju do vaksinoheni. Dhe gjithë sektori i turizmit, gjithë punëtorët e sektorit i turizmit do vaksinohen para fillimit sezonit turistik. Kjo është një arsye më tepër që turistët nga gjitha vendet e Europës, të themi të gjejnë mundësinë për të krijuar pushimet pa strese të tjera për Covid free apo për pjesën e mbetur të këtij problematike që u bë tashmë një vit. Shpresoj ta kalojmë këtë pjesë. Në Golem je një nga oazet më cilësore, një nga vendet pa imagjinueshme, domethënë. Unë kur ju kam takuar për herë të parë në Flower, sepse takimet tona të para janë në Ukrainë. Patjetër, ne jemi takuar në Ukrainë. Shqiptarët e Ukrainës. Kur ky djali që unë e quaj Olti Flower, në fakt është Olti Ukrainës. Ne jemi takuar në Kiev për herë të parë në vitin 2002, në mos gaboj. Kur unë punoja për shqiptarët. Shqip përsëri. Shqip jemi edhe këtu. Atëherë ishin shqiptarët jashtë, tani janë shqiptarët e mrekullueshëm. Ne që kemi qenë andej, jemi munduar tani të sjellim eksperiencat e jetës. Mundohemi të sjellim në Shqipëri dhe shpresojmë që të japim një kontribut sa do pak të vogël për të bërë këtë vend që ne duam përderisa jetojmë këtu. Jo sa do pak të vogël, po shumë të madh. Dhe më besoni, sot që erdha u preka shumë, sepse më mungonte buzëqeshja e Ahmetit. Ati që e nisi e ideoj. Por kjo është e mira. Edhe e bukura e jetës. Jeta vazhdon. Jeta vazhdon në çdo lule. Jeta vazhdon. Patjetër, edhe kjo është ideja. Ne do mbjellim ca lule që të paktën të lëmë një shenjë jetë gjatësie të kësaj gjëje që me thënë drejtë e ka ndërtuar dhe shpresojmë që ne fëmijët të jemi në gjendje që çdo gjë që ka nisur të çojmë me sukses në të ardhmen. Kjo është dhe misioni jon tashmë, se çka ka ndodhur s'ka se kthehen në mbrapsht. Ky është misioni. Fjala është për te Covidit. Kjo është edhe ajo që përkërkojmë nga vetja dhe nga njëri tjetri. Ne që mbijetuam fjala. Besoj se duke me forcë, me vullnet, jam i bindur njerëzit që punojnë do të dalin gjithkohon. Njerëzit që punojnë do të dalin gjithmonë, mbaje mend. Po mbaje mend. Nuk është shpikje, nuk është skem, nuk është fushat, nuk është e vërtet. Njerëzit që punojnë do të dalin gjithmonë, pavarësisht Covidit, pavarësisht tërmetit. Se prandaj erdha këtu ke ti. Prandaj erdha këtu ke ti, se nuk e harroj atë ditën e parë. Ju keni qenë vetë në 20 ditën kur tërmeti. Po ti do të dalim, dhe pastaj u erdha për Krishtlindje këtu. Nga të parët, se ju a dolët. Në 25 dhjetor ka qenë po prap me njerëz, po prap me jetë, mbas asaj gjë që nuk mendoj kur që në dhjetor do kishte njerëz në Golem, në Durrës, në gjithë plazhin e Durrësit, në gjithë plazhin e Kavajës, se ky është një plazh le të themi, që mund të kthejë jeta brenda një muaji, më pak se një muaj. Prap ja dolëm, me punë, me përpjekje, me dashuri, me vullnet. Dhe shpresoj që dhe tani, pas Covidit, mbas gjithë këtyre humbjeve që kemi kaluar, prap do ja dalim. Ne do ja dalim se duam punën. Po ju, këtë keni bërë, ju keni marrë njerëzit më të mirë të mundshëm në treg.
Unë nuk di, ose se di çka keni ju një gjë, që unë kënaqem sikur të flas me ty, sikur flas me recepcionistin tënd, sikur flas me Gentin ke kuzhina që më zi po pres tani, se siç më thoshte, kam bërë kek me peshk. Nuk e di se ç'më thasa gjëra të çuditshme, nga ato që i bën vetëm Genti Malaveci. Po sepse vazhdoi të jetë të këmbgult e pjesa e pasionit që duhet të ketë për punën. Nëse gjërat bëhen me pasion, patjetër që njerëzit kuptojnë. Njerëzit kanë nevojë për elemente pozitive dhe nisma juaj që transmetoni ose më saktë transmetoni gjithë energji pozitive të njerëzve normal, i transmetoni për televizionin që të kenë një shikueshmëri më të madhe dhe të japin energji pozitive të kjo shoqëri që sot e ka shumë të nevojshme për këtë gjë. Në depresion. Nuk është vetëm nisma jonë, është nisma edhe Abi Bank, që ka një moto të përbashkët me ne, investon në optimizëm. Këtë do bëjmë, do investojmë në optimizëm. Dhe për çudi Abi Bank është partneri jonë në gjithë të gjë. Mos po thuaj, thuaj po deshe që nuk vete njeriu sa çuditshme ose dia. Se Abi është partner këtu? Abi Bank është partneri jonë këtu. Për të e thash me që përmendë. Me që përmend ti, unë e përmend sepse e përmend sepse vërtet më ndihmon të kem një moto të ngjashme, por kjo që ka e bukur. Që ti po e bën këtë me Abi. Ka qenë shumë promotor në ndihmën tonë në këtë kohë Covidi dhe të them të drejtën ne jemi shumë të kënaqur në bashkëpunimin që kemi edhe me Abi Bank me qira ka fjala. Kështu që shpresojmë që me këtë rast i bëjmë dhe publicitet të kemi të bashkëpunime tjera. Dhe si të thash unë ty para se të fillonim, që ke marrë kredi dhe ti the lëre, tash unë kam frika kredit, po s'ke pse ke, S'kam frikë. E bukur. Ja pra, ka njerëz që s'kan frika kredit, dhe nuk është puna të kesh frikë, sepse po punove s'ke pse të kesh frikë. Është puna jote që të mban. Ajo do ta nxjerrë një ditë. Jam i sigurt për këtë pjesë. Ose jemi të sigurt. Faleminderit që më jep edhe mua besim. Edhe mua besim, se nuk hyj tek njerëzit kaq të guzimshëm. Unë pëlqej të tregoj njerëz të guzimshëm, por kur vjen puna për vete, për biznes, kam ato frikrat e mia të njerëzve me jo shumë menaxher. Mendoj që janë darca gjëra, ca njerëz janë të mirë. Mjafton të jesh i mirë atë që bën edhe bëje mirë se nuk ka rëndësi biznesi vetvete është edhe kjo pjesë, kështu që kjo na bën të zhvillojmë bashkëpunimin pastaj. Kjo na bën, po unë po i ke Genti dhe po të lë ty ke punët tua të ndërtimit, se mua ato më shijojnë sa më shumë për t'i treguar. Ciao, pafshim. Faleminderit, pafshim. E vura dhe për parë, tani edhe erdha te kuzhina e Genti Malavecit, nuk vi për herë të parë, tani vi për herë të parë me kamera, unë ndjek Gentin kudo që shkon. Në Athinë nuk kam ardhur Genti. Po s'më ka Një mundësi, duke... Kur është Athina? Kur shkon në Athinë? E ke lënë Athinën për Durrësin, për golemin? Jo, jam gjithkohës në lëvizje. Domethënë, sidomos me këtë pjesën e pandemisë, jemi shumë të ngarkuar, procedura... Se ka pas jetë në Athinë, është gatuar? Jo. Më thënë, kanë gjetur një mundësi. Një pjesë të restoranteve janë dedikuar menuve online ose menuve të deliverit, transportet në shtëpi. Ishte kohë gjatë, periudhë gjatë dhe njerëzit gjetën një mundësi për të mbjetuar, për të punuar, për të mbajtur stafin, për të qenë gjallë, për të qenë aktiv. Bëm një live kur t'ishe në Athinë, bëm një live bëri një lloj gatimi nga ato gjërat që njerëzit vdesin të bënin në kohën e karantinës. Të shikonin se si gatuanin njerëz jo të zakonshëm, si Genti Malaveci. I vërtet nuk e i zakonshëm. Jo i zakonshëm, po nuk e di, çuna dhe goca që punoni me Gentin. Qa është ky shefi juaj? Një njeri normal. Ai të knaq syrin e para, por ka këtë të mirë që mua më pëlqen, që çuna dhe goca të rinj i mëson edhe thot, ja siç bëri me këto tani, do gatuani ju, do e bëni ju. Ndërkohë që është emri tim pas gjithçka që bën tek Flower, tek Brutal by Flower, tek kudo ku është Flower, kudo ku ka lule dhe ku ka. Kështu që Antoneta çfarë do na bëj sot, shef Genti? Antoneta do bëj një byrek 3D, e kanë quajtur vetë. 3D e quajtur vetë? Po se është një montim i momentit dhe s'është asnjëherë njësoj, domethënë duke qenë se petët janë të thyera, s'mund të rastisin të njëjtat produkte gjithkohës. Normalisht këtu është receta fikse, kremi spinaqi, këtu ka lakra tegra, spinaq edhe bechamel. Bechamel me lëng perimesh, të cilat bashkohen bashk dhe ndërtojnë sallatën. Petët janë të pjekura me vaj ulliri. Edhe montimi bëhet në moment. Ka një krem spinaqi me lakra tegra dhe një krem djathi. Do t'i shikojmë në vazhdim.
Është një petë krokante, po është një petë krokante, mbi të vendoset miksi ose mushi, mund ta quajmë me copa më të mëdha të prera spinaqi, lakra tegra dhe barishte aromatike, duke qenë se jemi në zonën e Golemit. Dhe është, nuk e di, mua më ka bërë përshtypje shumë, të gjitha dhe zonjat i njohin shumë mirë lakrat, barishtet, edhe duke qenë se kam dhe qef vetë, e kam vizituar dhe tregun, është pak shu brutal, në koncept tregu ditën e diel që bëhet në Kavaj, por kishte një njohje shumë të madhe të produkteve, sidomos të këtyre produkteve të humbura mbase ose për disa njerëz që nuk i njohin, siç janë lakrat, barishtet, Cilat i fut në kuzhinë, ke të kohë. Kjo më ka përshtypje mua, Gjendej, që ti duket sikur është një gjë e huaj që se ke para askundi, por në fakt ajo është shqip fare. Ne gatuajmë marrim pjata tradicionale deri diku, tradicionale shqiptare, po ndërkohë fusim edhe pjesa e teknikës normalisht, disa produkte që ndihmojnë për të ndërtuar një pjatë më moderne. Sepse kjo i ka gjitha shqiptare. Që nga mielli që e keni të këtushëm, që nga lakrat, që nga... Këtu për shembull kemi ndryrë pak. Kjo është një pudër me vaj ulliri. Kjo është një pudër... Kush është pudra edhe? Nuk është miell, domethënë krem, ky klori i bardhë është vaj ulliri. Vazhdo, nuk të pengojnë edhe. Kështu që nuk ka nevojë që ne ta tjedhim sallatës, ta marinojmë me vaj, po kemi bërë të pudrën dhe në gojë e shkrie dhe t'jep efektin e vajit ullirit. Iku një pjatë. Ta mbaj unë se unë vdes për ta treguar, vdes për të dukur sikur i bëj unë. Unë në fakt vetëm ha, edhe sa vjen edhe më shumë e tregoj faktin që e shijoj ushqimin, dhe këtë frikë kisha gjatë Covidit, sa mos më ikën u hatja dhe nuk ndjej aromën e këtyre gjërave. Më ka ikur çik. Të lëmë shënduar. Pjata 2 tani, pjata 2, 3, 4, këtu ka pjata pa fund, po nuk është problemi sa pjata ka, po që janë këto pjata. Nuk e di, unë këtu e vërtet nuk me ikën uria, pastaj nuk du më të haq, shumë ngopem duke parë, duke dëgjuar si çfarë qysh, ja për shembull, çfarë do bëj tani? Çfarë do bëhet tani? Këtu kemi një ostrike, është pak ndryshe formati i peshkut marinuar, e cila shoqërohet me një krem kosi me hudhra të pjekura. Ndërkohë Antoneta po e bën ostrike, ne kemi marinuar me trangull turshi, kaperi, çili, erza aromatike dhe kemi ndërtuar një xhel me aromë trangulli. Dhe ndërkohë i zhytim, pjesa e ostrikes është e marinuar dhe më mbrapa e vendosim tek foleja, domethënë tek guacka e saj. Po këto çfarë ishte? Thjerza për të ndihmuar pjatën, domethënë për të vendosur ostriken. Kremin e kosit, me hudhra të pjekura. Të gjitha këto janë bëra paraprakisht, të gjitha kremrat që ti bën. Gjithçka që ne kemi këtu, gjithçka bëhet brenda kuzhinës Hotel Flower. Kjo është Ostrike. Po si ostrike? Ndërkohë mund të shikojmë një, sepse e kemi gati. Tani, duke qenë se këto në i ngrim dhe i zhytëm në një xhel trangulli me lëng peshku dhe lëng ostrikesh. Kremin e kosit me hudhra të pjekura, hudhër të tharë dhe mbasi një kohë diku të 10-15 minuta, pjesa e brendshme shkrin dhe krijohet një xhel në pjesën e jashtme. Mund ta shikojmë te kjo këtu. Dhe ndërkohë që klienti konsumon, kjo është e shkrir dhe është ostrika e prerë marinuar. Është, se unë mendova të thjesht kishe krijuar iden, ajo është realisht ostrike. Jo, thjesht duke shkrir pjesa e ngrirë e ostrikes në... Kështu është përbashkimi. Sa pjatë e bukur, sa pjatë e bukur. Unë jam njishi për të thënë sa pjatë e bukur. Për të bërë ndonjë gjë, e vështirë. Po normale, si ti je rrethuar nga mjeshtra të tillë, çuna si lum ju që mësoni nga Shef Gendi, si lum ti. Që ke sy kaq të bukur edhe duar të arta. Çfarë do bëjmë me kletin tani? Një formatin e një peshku të marinuar, i cili është barbun, dhe ne kemi quajtur ceviche, duke qenë se të gjitha vendet e ndryshme kanë llojin e tyre të marinuarit. Ndërkohë kjo ka një koncept peruvian. Çfarë lloj kuzhine është kjo? Kjo është kuzhinë, domethënë ne kemi ndërtuar një karakter personal si Hotel Flower. Kemi marrë disa kultura gastronomike, kemi marrë disa produkte nga shumë vende të ndryshme dhe kemi sjellë në formatin ton një
pjatë ose një koncept. Dhe Se gjithkohës ato jemi të trëndafila, habituar. për shembull, për Krishtlindje. Po. O, qa mrekullie për Krishtlindje, merë mund të vjen pas tërmetit këtu dhe të prisnin me një trëndafil që të kullonte në gojë. Ishte një Haje, mundësi trëndafil. për njerëzit për të çliruar nga Po, gjitha për të shliruar dhe për të mos besuar që po të lëkundet toka, si që ti prisi nga momenti në moment, po jo. Jo, përkundrazi, ato janë ftesë për udhëtim. Këtë të bën Flower, të fton të udhëtosh. Ja, kështë që më qesh kjo vajza jote, hajde më që këtu mos këtë turp, hajde këtu. Se Genti nuk vjen këtu thjesht vetë, vjen me gjithë familjen dhe me gjithë dashurinë për ta bërë bukur. Se po nuk e do, ti edhe vajza jote, nuk do ta doja sa i që e provon. Dhe prandaj ty të qeshin sytë, ku shoqëron babin. Më ndjek sepse e ndjej që ka një kënaqësi, ka një prurje të asaj që unë bëj, do më thënë e ndjen, e shijon, ka shumë shije, dhe ka tendenca, po nuk është dëshira jonë që të vazhdoj. Jo. Po lëre të bëj, lëre ndoshta, apo thuaj. Kam një nga Shiko, kam shprehjet e mia. përshtypjen që marrëdhënia me fëmijën është kalon shumë nëpërmjet stomakut. I me bi, është lidhur më shumë me tim shoq tani, sepse rinë të dy dhe i thot, bëjmë këtë, bëjmë atë, ndërsa unë e shikoj kështu si shikoj celularin ndërkohë që ajo thotë Kjo ndodh edhe me ne, por unë nuk është se pengoj totalisht, ndërkohë i them mëso të gatuash, se do të duhet nesër pastesër në jetë, nuk e di në një shkollë që do të studioj, por mos e shiko si profesion. Unë të mësosh të gatuash është kulturë, është edukat. Ndërsa, kunazi tim i ka thënë një diçka tjetër jati. Ai ishte skulptor, djali ti ishte fotograf dhe ai tha, "Bëu fotograf, po mëso dhe një zanat, mëso dhe kuzhinën." Dhe tani me kohë të plot ai më shumë e shikoj që pëlqen kuzhinën se fotografin. Kështu që nuk i di tjetës si janë këshillat. Rëndësi kaq, Kjo është formati, kjo ndodhi ndërkohë. I barbonit të marinuar, këtu kemi futur disa nuanca përsëri, duke qenë se koperi është më shumë mesdhetar ose Itali, Greqi, Shqipëria përdorin. Mi po çfarë ndodh? Teknika është tek dardha, kemi bërë një dardhë siç e thash konfit me shurup, dhe salca marinimi është me gastrik mandarinash, edhe kalamanci. Kalamanci është një frut egzotike që vjen nga Amerika Latine, dhe lëngë kumkuati. Këto të gjitha kemi bërë një miksim. Unë e shoh gjithë dashurisë, se më duket si lëndin, ë? O, sa e bukur është. Vetëm lule, kjo është. Kjo është koncepti i cevicheve. Të gjitha pjatat janë të marinuara dhe me sasi më të madhe të dressing të salcës të marinimit. Ju lupshin duar. Çfarë do bëjmë tjetër? Kemi plot. Është e rëndë, po kam shumë qef ta mbaj, ta tregoj, më duket vetë sikur jam pjesë atyre emisioneve që shijoj shumë. Wow, ky është peshkugurit, ë? Ne themi peshkugurit. Skorfano, skarpi. Po, i ka gjitha emra. Nuk e di se kam mësuar dhe unë nga peshkatarët e Vlorës. Kam mësuar, ne e bëjmë supë. Ju çfarë bëni ju në Durrës, në Golem? Edhe ne bëjmë supë, po në formatin tonë normalisht. Ne në Vlorë, ju në Golem. Ne kudo, kjo është e bukur e kuzhinës, më thënë. Pse njerëzit shijojnë kuzhinën? Dhe kjo është pyetja që bëj. Jo të gjithë dinë gatuaj dhe të gjithë duan të shikojnë emisione kuzhine. Se kuzhina të bashkon. Kuzhina të bashkon është si muzika. I bën njerëzit bashkë. Ne kemi sjellë formatin e qofteve, siç i thoni dhe ju nga Vlora. Qofteve me oris. Kemi marrë. Ne nga Vlora, jo i themi, jo, një sekond. Ne nga Gjirokastra. E Gjirokastra. I themi pasha qofte. Pasha qofte. Do të thënë, ne kemi martullin e peshkut. E gëzova vjerën, se kur thash ne nga Gjirokastra. Kemi martullin edhe kemi bërë qofte peshku me oris brenda, erza aromatike, kopër, të cilat zjen navull. Qoftet zjen navull. I vëm navull. Qoftet i vendosin navull edhe perimet. Ndërkohë me kockat kokën, kemi pastruar nga syt, kemi pastruar nga pjesët e mbeturinat e gjakut që ka peshku, kemi ndërtuar supën. Ndërkohë ka dhe një krem karote që i vendosim në supës, e cila është supë karote, krem karote karamelizuar me keri, edhe me gjalp klanifje, gjalp pastruar, që vendoset supës, dhe supa montohet në moment. Është informati... Të gjitha gjërat që ti përmend, janë në Shqipëri, të më thënë gjenden, është bërë tani Shqipëria që për kuzhinën arrin t'i gjejtë gjitha, apo të duhet të shtuze nga Athina? Normalisht, nga jashtë pjesën më të madhe, 80% produkteve ne mundohemi që t'i gjejmë dhe me fornitor këtu vendas, të na sigurojnë ose të na mundsojnë, nuk e di se çfarë mund të bëhet në pjesën e jashtme, po të na mundsojnë ne transportin, mundësinë e gjetjes, ne ofrojmë produktin dhe një pjesë e njerëzve na sjellin normalisht edhe vetë sillim goxha nga jashtë. Pandemia i bllokoi rrugët? Deri diku,
pjesa e transportit, okej, na ka penalizuar, po kemi amballazhuar sasi të mëdha dhe kjo është kosto dhe për biznesin dhe për tregun, për të gjithë. Po të paktën asgjë nuk paroj, se për shembull kjo më ka bërë përshtypje mua që këtu ka vazhduar puna. Ne vazhdojmë, domethënë shikojmë të ecim para, të zhvillohemi sepse mos na rombej rutina e momentale që po kalojnë të gjithë njerëzit. Po, kjo është e rëndësishme. Normalisht po e përjetojmë të gjithë. Që t'ja dalim. Kjo është e rëndësishme që t'ja dalim. Qoftë edhe duke mësuar të gatuajmë, qoftë edhe duke ngrënë, qoftë edhe duke shijuar lulet, sepse s'ka asnjë mënyrë tjetër, përveç të kapesh fort tek jeta, që t'ja dalësh. Edhe një prej gjërave më të bukura që ka jeta është kuzhina. Vendosim kremin e karotës, e cila është siç thamë pastë keri dhe gjalp klanifje, vendosim qoftet, i quajmë qofte më shkurt. Po çunat i kanë mësuar gjitha sekretet e tua, e tregon Po, gjithë atë? normalisht. Nuk e xhelozi që mësuesi duhet të thonë nxënësit gjitha? Jo, ne jemi më djapur. Kjo është dhe mbase nuk e di nga sukseset tona. Çdo që kemi midis nesh, të gjithë bashkë me gjithë stafin i transmetojmë, i diskutojmë, por të bërë diçka më të mirë. Kjo është logjika. Rëndësi ka që ne të transmetohet bukur, të transmetohet te klienti bukur, unë ta transmetoj në maksimum dhe çunat ta realizojnë në mënyrën më të mirë të mundshme. Kurse këtu është kremi, salca, e mund ta themi e peshkatarit, që bëhet nëpër varka. Do me thënë, pasha qofte në supën e peshkatarit. Me supën e peshkatarit dhe me tul peshku. Edhe me tul peshku, me gjitha. Atëre për ëmbëlsirën, ne dalim jashtë. E respektojmë pa fund ëmbëlsirën. Dalim nga jashtë dhe e bëjmë në kopësht. Kjo është ëmbëlsirë e kopshtit. Kopë dhe mund e kopshtit, si quhet në fakt, çfarë do bëjmë? Kjo është brioche crème brûlée, e quajmë ne. Brioche crème brûlée. E cila ka një brioche, të cilën e kemi zhytur në crème brûlée. E marrim, e zhytim në sheqer të zi. Da që zis që gaj? Apo kështu i thonë? I zi, pastaj merr diskutim, ose është i Do saktë. ndërhyjmë patjetër, do t'rregoj që marr vesh. E karamelizojmë me sheqerin. Gjithashtu edhe pjeshkën. Wow! Pjeshkën e karamelizuar. Këtu vendosim një kristalini. Akullore vanilje. Atëre, do më lejoni mua ta filloj drekën nga... Me kënaqësi. Nga ëmbëlsira. Nga ëmbëlsira. Me kënaqësi. Kam ndërmend ta nis me ëmbëlsirën, pastaj do vazhdoj me supën. E çam gjeti? Ju lumshin duar. Ju bëft mirë. Faleminderit. Ika unë me luk në dorë të vishina. Ja ta nis me ëmbëlsirë, drekën time. Se ka njerëz që e nisin nga ajo që pëlqejnë më shumë, edhe unë këtë kam më shumë qef, ëmbëlsirën. Dhe kështu uroj që të vazhdoj, e ëmbël, edhe pak e kripur, me të gjitha shijet që ka jeta, e cila e njeh dhe i pranon të gjitha. Kjo është arsyeja pse zgjodha Hotel Flower për emisionin e pranverës, sepse besoj tek fuqia e luleve.